Një 36 vjeçar humbi jetën dhe 5 persona të tjerë u plagosën në një aksident pas ditës së dielës në aksin Korçë-Kapshtic, në afërsi të fshatit Belorta. Mjeti drejtuar nga 36 vjeçari Elvis Mizaku u përplas ball për ball me automjetin që drejtohej nga 23 vjeçari Kristian Hoxha, me të cilin ulltonin edhe 4 persona të tjerë. Nga përplasja fort, makina që drejtohej nga 36 vjeçari u dëmtua rënd dhe drejtuesi Elvis Mizaku mbeti i bllokuar brenda tij, por pasi u nxor prej tij nga forcat e zjarfikses, humbi jetën gjatë rrugës drejt spitalit të Korçës. Të lënduar nga përplasja mbetën drejtuesi mjeti tjetër dhe 4 pasagjerët e tij. Policia tha se aksidenti dyshohet të këndodhur si pasojë të kalimit të shpejtësisë dhe paragalimit të gabuar të 23 vjeçarit Hoxha. Një tjetër aksident fatal ndodhi në rrugën Librash-Qafthan, në vendin e quajtur mbi kalimin e trenit, në Dragostunj. Një 21 vjeçar që drejtonte një automjeti Benz humbi kontrollin e mjetit duke dalë nga rruga. Përplasja ishte fatale për 18 vjeçarin Dorian Belba, që ndroi jetë, ndërsa u plagosën 3 persona të tjerë.